Madhështia e Islamit. Feja e vërtet është një ligje Allahut dhe është një përmbledhje e shenjtë e të gjitha ligjeve dhe urtësive hyjnore. Allahu i madhëruar e ka përcjell këtë mirësi të madhe tek njerëzit me anë të pejgamberëve. Ky ligj i çon njerëzit drejt mirësisë. Për sa kohë njerëzit respektojnë dispozitat e këtij ligji hyjnor me vullnetin e tyre, ata gjin rrugën e drejt dhe arrin lumturin në të dyja botët. Feja islame është e fundit dhe më e përsosura e feve të vërteta. Kjo fe e bekuar nuk është vetëm për një popull apo kohë të caktuar, por kundrazi është një fe e përgjithshme për natyren e njeriut dhe i përket të gjithë njerëzve e të gjitha kohrave. Kjo fe e madhe është një mënyrë shpëtimi dhe prosperiteti, një burim paqeje dhe lumturie. Është feja e vetme me të cilën Allahu i madhëruar është i kënaqur. Feja islame është feja madhështore e adhurimit, bindjes dhe nënshtrimit ndaj Allahut. Kjo fe e shenjtë njofton se njerëzit janë krijuar për të njohur dhe për të adhuruar Allahun. Feja islame i lartëson njerëzit, i bën njerëzit të jetojnë një jetë të pastër si melekët, dhe ndriçon zemrat e tyre me ndjenjat më shpirtërore. Kjo fej i urdhëron njerëzit të binden Allahut, krijuesit të gjithësisë. Për njerin nuk ka bekim më të madh se të gjendesh shpirtërisht përpara tij. Adhurimi dhe bindja sigurojnë njerëzit këtë bekim. Freskia shpirtërore dhe lumturia e vërtetë e zemrës arrihen vetëm me anë të adhurimit të Allahut. Ata të cilët nuk arrin të shijojnë shijen e adhurimit dhe bindjes ndaj Allahut, janë njerëz të shkret që nuk arrin të kuptojnë urtësin e krijimit. Ata të cilët nuk i binden Allahut, e kanë braktisur obligimin e falenderimit, e në këtë mënyrë, kanë vënë rrezik jetën e përtejme. Nuk ka kurfar dyshimi se lumturia e përjetshme dhe e vërtit e njeriut arrihet vetëm në sajtë adhurimit, e bindjes së sinqert ndaj Allahut.